rajt çaj çky identiteti jon që kena qenë 500 vjet nër Osmanët, 100 vjet nër Serboslavët, na nëse sedim veten, qysh manifestohet sot një jetën tonë që nuk I kena rajt e ngjituna, si kena rajt si na tu nderu rajt tona në mënyrë të shnosh. Qysh manifestohet sot? Çka janë do prej seneve kur nuk I nderojmë rajt e tona, qysh manifestohet edhe kur I nderojmë, edhe kur I marrim, qysh shfaqet ajo në jetën tonë sot? Po le kemi ra dhe vazhdimisht jemi në ndikimin e para gjykimeve. Para gjykimet janë bindjet të gabuara të cilat mendojmë se janë tonat e nuk janë tonat, po janë të huazuara apo të imponuara prej tjerve dhe që janë të dëmshme. Dhe më thonë, dy gjëra janë edhe të hujat, edhe të këqia e të dëmshme. Prandaj ne duhet t'i kthehemi vetë vetës dhe të vërtetës. Kjo do me thonë, jo vetëm me sytë e balit, por me sytë e arsyës, të logjikës apo të mendjes, e sidomos me zemër, ta shikojmë dhe ta vlerësojmë njëri tjetrin, si vla apo motor. Nëse nuk krijohet kultura e jetës dhe qytetrimi I dashurisë, nëse në çdo njeri unë nuk e zbuloj njeriun, unë nuk e zbuloj vllahun apo motrën time, edhe më tepër vet paraftyrimin e Zotit, unë jam I verbt, unë jam I marrë, sepse me sy sheh pak. Si shembull, na jemi tashti me një dhomë të vogël dhe shohim vetëm në këtë dhomë. Po të mendosh se në këtë dhomë është Prishtina, është Kosova, është bota, është I paragjykim. Prandaj duhet të jemi të vetëdijshëm se syni sheh pak. Është një dritare, por një dritare shumë e vogël. Çka syni sheh, mendja e kupton, e përpunon, e zemra e pranon dhe e dashuron. Prandaj duhet të jemi njerëz, jo vetëm të syrit, jo vetëm të mendjes, por edhe të zemrës. Këto tri elemente, trup, psik dhe shpirt, sy, mendje dhe zemër, e kaluara, e tashmja dhe e ardhmja, kërkon harmonizim. Me një fjalë apo me një termin teknik, dëshoj t'i thëmë, kush nuk është I harmonizuar me vetë vetën, si mund t'jetë I harmonizuar me tjetër? Me tjetër, qashtë. Nëse unë nuk jam mirë me vetë vetën, si mund t'jam mirë me ty?